po ndodhin zhvillime të jashtëzakonshme. Po shqyrtoja dosjet që ka SPAK-u sot në dorë, po thyesin hapur të gjitha aferat që janë konsumuar gjatë tyre 3 dekadave, dhe konstatova që më rezulton nga gjithë ish zyrtarët, drejtorët, ish pushtetarët, që aktualisht në hetim nuk janë vetëm Edi Rama i pari dhe Fatos Nano i dyti. Po thuj se ministra, ish ministra, ish kryeministra, drejtor, shefa policie, në një anë ose në një tjetër, në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthort, janë po thuj se të gjithë në hetim për korupcion, shpërdërim të tyre, pastrim parash dhe vepra tjera të ndryshme penale.